Mirë mi që mi këthyre në studio për të vijuar pjesën e partë jo vetën kafes për ditën e sotme. Në fakt, do të flasim për një temë që ndoshta në ditët tona nuk flitet shumë nga njerëz të ndryshëm, por ka njerëz të apasionuar që flasin pikërisht për probleme që i takojnë natyrës. Një problem në fakt që na takon të gjithëve, jo vetëm atyre që janë të apasionuar ekspertëve të mjedisit dhe të natyrës dhe dashamirësve të natyrës. Por në minutat në vazhdim do të flasim me miqtë tanë të cilët kanë mbritur tashmë në studio dhe si temë kemi pikërisht Ariun. Ariu i cili i përket natyrës dhe jo kafazit për të mbajtur në ambient të ndryshme të bizneseve të ndryshme. Kjo i ka tërhequr miqtë tanë të cilët unë i prezentoj pa humbur kohë. Filloj me kujtim Mersinin, kryetar i PPNEA-s. Mirëse erdhe kujtim. Ne si qemi së bashku dhe Aleksander Traqe, ekspert faune pranë PPNEA. Atëhere, PPNEA është Shoqata e Ruajtjes dhe Mbrojtjes së Mjedisit Natyror në Shqipëri e përkthyer tashmë në Shqip. Përpara se të fillojmë bisedën, besoj se interesante për mua dhe për të gjithë teleshikues të ndjekim një fragment nga dokumentari Ariu i përket natyrës, i cili sjell në vëmendje pikërisht këtë temë që ne do të diskutojmë në studio, por që ka dhe shumë tema të tjera të cilat i përkasin natyrës. Ndjekim materialin. Mbajtja e rinjve në kafaze apo gjuatia e nënave arusha për marrjen e klyshëve të tyre është një veprimtari që ndalohet si nga ligji shqiptar, ashtu dhe nga disa konventa ndërkombëtare. Sipas një sondazhi të kryer nga ekspertët e PPNEA-s, Shoqatës për Ruajtjen dhe Mbrojtjen e Mjedisit, rreth 70% e bashkombasve nuk kanë informacion si për ligjin shqiptar, ashtu dhe për mbrojtjen e faunës së egër dhe për konventat ndërkombëtare. Ktu përfshihet dhe mbrojtja e ariut, ndaj dhe mbajtja e ariut në robëri shihet si pjesë e një normaliteti shoqëror. Drejtues nga Ministria e Mjedisit dhe Komuniteti i Gjuetarëve në Federatën e Gjuetisë e vlerësojnë ende si shumë shqetësuese këtë gjendje të krijuar nëpër restorante, plazhe dhe pyje. Ariu i murë mos nga llojet e gjitarëve të mëdhej që në Shqipëri ka pasur një rënje drastike të numrit popullatave, është nga ato lloje specieshtë të cilat kërkon një menaxhim mjaft të kujdesshëm. Për fatin tonë të keq kemi një numër arish të cilat evidentuar më tashmë që mbahen dhe aty ashtu quajturit arim valtar, apo ato që mbahen në për lokale, restorante. Është një keqardhë dhe shumë e madhe që ta marrësh arim dhe ta burgosësh. Burgos një njeri. Apo shko, ngri një lokal, be një kafas dhe vogël aty dhe shko ta shiko njeri arim në atje. Në rastet tjera dhe tjetër sot arim, thara, nuk bëhet, nuk edhe ajo që është me keqe, që vepron këtu në Shqipëri, është shumë sekser të kësaj specie të rallë, e marrin, juajnë ku janë këto folet apo vendet ku pjellin këtë lysh arinjt dhe shkojnë marrin arinjt në më shumë të vogël dhe i sheshin në një çmim shumë të madh. Fillimi i vitit 2014 shënoi një moment kthese edhe për popullatën e ariut të murëm në Shqipëri. Ligji për ndalimin dyvjeçar ose moratoriumi i gjuetisë në Shqipëri u perceptua nga publiku, perëndime dhe shoqëria civile si një mbështetje e institucioneve shtetërore ndaj zhvillimit të natyrës shqiptare për cilën është folur aq shpesh si vlera rrallë në mediat ndërkombëtare. Ekspertë ndryshëm nga gjithë vendi ofrojnë optikën e tyre mbi këtë moment të dobishëm edhe për ariun. Nga mbarimi i këtij sezoni normalisht nuk do lejohet më të gjuhet asnjë lloj, asnjë shpend, asnjë gitar, asgjë për një periudhë dyvjeçare. Moratoriumi ka dy aspekte. Kuptohet do të vinë në ndihmë rimëkëmbjes dhe rehabilitimit të popullatave
të lojve objekt gjuetje që cilat janë në Shqipëri, por edhe lojve migrator që migrojnë dhe që në Shqipëri për fatin do të mirë është një numëri madhre, 180.000 shpend migrator çdo vit, që do të mundësoj vendosjen e qetësisë edhe ndërkohë strukturat e Ministrisë Mjedisi do të punojnë për forcimin e kapaciteteve, për plotësimin e kuadrit ligjor në mënyrë që kur të përfundoj afati moratoriumit të jemi në pozita më të favorshme. Grupi ekspertëve të PPN-s po vion aventurën drejt fotografimit të faunës në rajonin e Munellës në reps të Mirditës përmes kamerave kurth. Pas suksesit të prurjes së imazheve nga rëqebulli, ata po përpiqen të rikthejnë natyrës një tjetër thesar, Ariun e Murëm. Mirja, ku jemi përsëri, në fakt janë fakte shumë interesante që vinë pikërisht nga Ariu i Murëm, por besoj se nuk do të ndalen këtu djemë të cilët janë të apasionuar për natyrën dhe për kafshët. Pse pikërisht ju tërhoqi Ariu, kujtim? Ariu, sepse Ariu është një nga mishngrësit e mëdhenj të Shqipërisë, pra është në majën e zinxhirit ushqimor. Dhe nuk është ashtu si kemi mësuar në prallë që ha mjaltë. Ariu ha dhe mjaltë. Ariu është gjithçka ngrënës nga natyra, pra ai ushqehet si me mish, ashtu dhe me... Pra është si njeriu, ka një ditë gjyrë. Kështu që... Por është në majë të zinxhirit dhe normalisht është një indikator, është një ambasador i natyrës i cili tregon edhe për cilësinë e mjedisit që kemi. Prandaj rrezikimi i tij si specie tregon dëm të mëtejshëm të natyrës në kompleks. Po. Aleksandër, nëse do të merrnim pak territorin, gjeografinë e vendit, por ndoshta edhe të rajonit, është vendi i duhur për të rritur Ariu, kjo lloj specie për cilën e po flasim? Absolutisht, Shqipëria është për më tepër të qenit një vend shumë i favorshëm nga kushtet e habitatit, të klimës, të gjeografisë, është dhe një nyje lidhse shumë e rëndësishme midis popullatave të ndryshme të arinjve që ekzistojnë në Ballkan. Pra Shqipëria është në mesin e asaj që quhet popullata dinarike e Ariut, që lidh arinj nga Slovenia të themi deri në Greqi në jug. Dhe rrezikimi i arinjve në Shqipëri, zhdukja e arinjve në Shqipëri do të sillte ndërprerjen e kësaj lidhje ekologjike dhe do të sillte dëme shumë të mëdha për rajonin gjerë, jo vetëm për Shqipërinë. Nëse do të flasim për Shqipërinë, cilat janë dëmet direkt dhe më pas të shkojmë në rajon? Do të thonë sa ndikon Ariu këtu në Shqipëri, pra zhdukja e Ariut në Shqipëri dhe më pas në rajon më gjerë? Po, siç e përmendi dhe kujtimi, Ariu është një indikator i ekosistemit. Pra zhdukja e arinjve do të thotë që ne kemi dështuar në ruajtjen e natyrës në tërësi, pasi Ariu kërkon habitate të gjëra, kërkon pyje të mira, kërkon kushte ku ai të ushqehet dhe të riprodhohet, dhe zhdukja e tij në një farë mënyre tregon dështimin ton për sa i përket ruajtjes së natyrës më gjerë. Dhe normalisht Ariu nuk sjell vetëm vlerat si ari, por është dhe një nyje e rëndësishme e ekosistemit. Arin duke ushqyer me fruta të ndryshëm, përhapin fara nëpër pyje, pra ndihmojnë në shtimin e pyjeve, krijojnë lidhje ekologjike me lloje të tjera, pra bëjnë habitate për lloje të tjera përpos të jetuarit në habitate. Pa. Në ekspeditat që ju keni bërë, kujtim, çfarë keni vënë re? Është vetë njeriu, ndoshta ndryshimi i mjedisit, le të themi, janë faktorë të tjerë që është direkt njeriu ai që po i zhduk arin, apo ka dhe faktorë të tjerë, pra, në ato ekspedita që ju... Normalisht ka dhe faktorë të tjerë, numri është në rëndje, dhe, por faktori njeriu është faktori kryesor. Pra në qofë se neve po themi historikisht grupet rome i kemi njohur si kulturë shqiptare argjin, sepse merren me arin. Le të themi në vend të qenit që ne, që e kemi mik, të shtëpisë, jo, ata duhet të fenomen kulturor, është një fenomen kulturor i kulturës rome që janë marrë me arinjt kërcimtar, pra arinjt që vallëzojnë për efekt show, për të fituar diçka. Dhe populli ynë ka titulluar gjithmonë argji sepse merreshin me arin. Por ky fenomen tashmë pothuajse është minimizuar. Pra, megjithatë Po eliminohet në kulturën e tyre. Në kulturën e tyre dhe tonën bashkë, sepse ne bashkëjetojmë. Dhe normalisht nuk është më aq atraktive të shohësh një ari që vallëzon. Sigurisht ka akoma elemente, por fenomeni i marrjes së arive nga natyra, nga këto grupe, është minimizuar, por ka dalë në pa një fenomen tjetër. Fenomeni i burgosjes së arive, pra i robrimit të tyre në për restorante, pra duke qenë
Si një lloj tërheqje. Si një lloj tërheqje, ashtu quhetur tërheqje në kushte shumë të këqija, pra dhe për kafshën nuk janë kushtet e mira, por kjo sjell një marrje nga natyra, pra një minimizim popullatës së egër kundrejt një popullate të robëruar. Dhe kjo sjell zhdukje nga natyra të kafshës. Duhet llogarisim që për një ari në kafaz sigurisht është vrarë nëna. Dhe nëna është riproduse, pra është mbartëse e jetës, pra duke vrarë nënën në natyrë, ne kemi zhduk disa gjenerata për një klysh në kafaz, pra ky është dëmi që ne i shkaktojmë natyrës si efekt njëri. Ndërkohë një fenomen prap tjetër, po negativ, është trofejt që janë për restorante sërish, pra në shumë bare, restorante dhe luksoze në Shqipëri, ne shohim balsamosje të arrive shpeshherë edhe me forma jo natyrore, pra të balsamosur keq. Në pozicione që ariu nuk qëndron. Dhe ky është prapë një fenomen që sjell zhdukje nga natyra. Përpos këtyre kemi edhe prerjen e pyjeve, dëmtimin e habitatit në tërsi. Pra praktikisht dëmtimin e vend banesës së ariu në natyrë. Kështu që këto janë faktorët, është faktori njëri kyçi i eliminimit nga natyra të një specie të tillë. Cilat janë, le të themi, ato se edhe ariu besoj se ndahet në ariu i murm, ka ato specifikat. Cili është që gjendet më së shumti në ambientin shqiptar? Po, ja, cila specie? Janë tet lloj ari sot në botë, por në Shqipëri ne kemi vetëm një lloj, kemi atë që quhet ariu i murm, ose siç njihet latinisht me emrin taksonomik Ursus arctos, i cili është i pranishëm në gjithë Evropën, në Azinë Veriore, si edhe në Amerikën e Veriut. Llojet të tjera janë kryesisht lloje të cilat gjenden në ambiente tropikale apo në ambientet polare, siç është ariu polar. Kemi një numër ne, kemi statistika se sa arin, le të themi, djeqim këta që janë të burgosur, që mund të ekzistojnë ka disa të dhëna, për këtë. Faktikisht monitorim eksakt i faunës në Shqipëri nuk ekziston dhe këto vlerësime bëhen kryesisht me hamendësime ekspertësh, të themi, pra nuk kemi arritur ende të kemi disa metoda të cilat janë të besueshme për sa i përket dhënies së numrave të tyre. Megjithatë, ekzistojnë disa vlerësime duke u nisur nga kushtet e habitatit, duke u nisur nga numri i arinjve që vriten vit për vit. Dhe sot për sot mendohet që ky numër të jetë diku te 200-250 individ në të gjithë Shqipërinë. Megjithatë, është ende për të marrë lehtësim si numër, nuk është për ta marrë si definitiv. Është pak si numër duke patur parasysh, mund të jeni të dy në bisedë, jeni të lirshëm për të ndërhyrë. Është pak si numër duke marrë raportin e hapësirës e shtrirjes gjeografike, duhet ishte më shumë? Është shumë pak. Është pak. Është shumë pak. 200-250 individ janë vërtet shumë pak. A janë banorët e zonave përreth, ku ka më shumë arin? Për shumë, ku kemi më shumë arin? Në veri, në vendet e ftohta, ku që të shumë? Kemi në lindje, pra në gjithë lindje në Shqipëri, sepse dhe, lindje. Po sepse dhe lindja Shqipërisë është pjesë më thyrë nga tereni. Edhe në veri lindje, edhe në jug lindje kam përshtypjen në Korçë, pjesa e Korçës. Gjithë po lindja, gjith lindja Shqipëris, pra duke fillu nga veri ju, deri në jug, gjithë lindja Shqipërisë është tereni thyrë, tereni pasur me pyje dhe praktikisht arin ndodhen aty ku dhe banojnë, pra aty ku janë pyet. Kështu që kjo është pjesa kryesore ku ariu shtrihet. Në pjesën perëndimore të vendit ka më pothuajse nuk ka sepse është ulësirë dhe nuk ka as pyet mjaftueshme që ata të jetojnë. Megjithatë ariu më i afërt ndoshta që ne mund të kemi është këtu në malin e Dajtit, pra e kemi komshit, themi me Tiranën. E keni vizituar Malin e Dajtit, unë di që ju kapni gjithmonë majat e maleve për ekspedita tuaja, për punën tuaj dhe për pasionin tuaj. Kemi vënë re që ka shumë arin në Malin e Dajtit, apo duke qënë se njerëzit gjithmonë e më shumë po i ngjiten majës së Dajtit me biznese apo me shtëpi, me mënyrën e se si po e trajtojnë Malin e Dajtit, sepse është afër kryeqytetit, ndoshta ka ndikuar kjo në zhdukjen e arinjve apo largimin e tyre diku më tutje? Faktikisht ne jemi këtu afër. Siç e përmend pak dhe në insertin e dokumentarit, ne përdorim këtë metodën me kamera kurtë, që janë disa aparate fotografik që ne i vendosim nëpër pyje dhe ato janë komplet automatik, pra shkrepin fotografi të kafshëve në momentin që kafshët kalojnë përpara tyre. Dhe ne kemi fotografuar ari më mbrapa Dajtit, domethënë në një distancë ajrore as 7-8 kilometra që këtu. Po ta mendosh që Tirana 800.000 banor dhe 8 km më tutje kemi arinj, është vërtet impresionuese.
Ato çka këto kamere na kanë treguar është që arrin faktikisht nga ana e tyre janë të predispozuar të bashkëjetojnë me njerëzit. Pasi kemi fotografuar arrin. Nuk përbëjnë problem për banorët. Cili është problemi më i madh? Rreziku më i madh që hasim kur kemi një ari. Po t'ju tregojmë. Nëse nuk e ngacmojmë flasim. Po t'ju kemi kohën t'ju tregojmë fotot që kemi nxjerrë ne kemi nxjerrë foto arish që janë në distancë 100 metra nga shtëpia e një fshati. Më thënë janë shumë afër dhe arin din të fshien shumë mirë, din të shmangen njerëzve shumë mirë dhe ndoshta të vetmet probleme që arin mund të shkaktojnë mund të jenë probleme që lidhen me ushqimin e tyre, pra mund t'i afrojmë fshatit të hanë nisër për të ngrënë. Po, dëmtojnë arën ose dëmtojnë koshiret e bletëve se sa ju e ka qef një haltë si çfarë. Pra këto dëme automatikisht sjellin një farë konflikti minimal me banorët sepse është një dëm që shkaktohet në pronë, por un kam përshtypjen që banorët duhet jenë të mirëkuptueshëm derisa kanë zgjedhur dhe ju ka rënë fati që të jetojnë në një ambient të tillë, sigurisht që është prandaj qyteti është ndryshe dhe ndoshta këto zona të thella apo zonat e fshatit. Por në përgjithësi Ariu në Shqipëri gëzon një farë respekti social themi. Pra nuk është si puna ujkut që ujku është gjithmonë i keq apo del pra shkunave dhe dhe në kulturën tonë Ariu është mirë pranuar nga aspekti social. Nuk është një kafshë urryer, themi, siç mund të jenë kafshë si ujku, dhe për të tjerë që janë kafshë negative. Ariu është gjithmonë edhe në prallë kur kemi qenë të vegjël, Ariu ne mbajmë për të mirë, pra për kafshë të mirë, kështu që një kafshë që në një farë mënyrë ka bashkëtuar deri diku mirë që ka gjetur vend edhe në kulturën, ëh, edhe në folklorin shqiptar, nëse mund ta quajmë kështu. Ju thatë që Ariu ndihmon. Ndihmon edhe në ekosistem, ndihmon edhe në mbjelljen e farave nëpërmjet frutave. E kemi ndjerë ne pikërisht këtë le të themi mungesë të ariut, e cila sigurisht së bashku me njeriun, me dëmet që i ka shkaktuar njeriu natyrës, po jetojmë ditët e sotme. Tani efektet pozitive ekologjike janë çik të vështira për t'u detektuar në kohë të shkurtra, por që studime që janë bërë në vende të ndryshme të botës tregojnë që ariu është një nyje kyç e ekosistemit. Pra, ai me mënyrën e tij të jetuarit, duke ngrënë fruta të ndryshme, duke i përhapur ato më pas me anë të jashtëqitjeve në vende të ndryshme, ndihmon në përhapjen e farave, ndihmon në krijimin e habitateve të reja. Gjithashtu gërmimet që ariu bën në përpyll krijon kushte për mbirjen e pemëve të reja. Pra, është një kafshë që si thua mund të quhet një nga inxhinierët e pyllit. Është tamam një inxhinier pylli, një fermer pylli i cili jeton përmes pyllit, por dhe e ndihmon pyllin që të vazhdojë të jetojë. Nëse do të shkonim në gjëra më teknike, është vështirë për të riprodhuar ariu, pra për të patur klysh, për të shtuar. Është vështirë, krijon, le të themi, ka një kohë zgjatje të caktuar. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Ariu ka një metodë riprodhimi shumë të avasht, pra një nën arushe e cila lind klysh, lind zakonisht 2 deri në 3 mund të jetë numri i madh dhe më tepër është e jashtëzakonshme. Dhe këto klysh që të formohen si arinj adult jetojnë 3 vjet me nënën përpara se të shkëputen. Jo beba, po 3 vjet derisa të jenë independent, po. Derisa të jenë të pavarur dhe të jetojnë në mënyrë të pavarur. Dhe ky është dhe pikërisht dhe problemi që ne hasim me këto arinj nëpër kafaze, pasi këta merren si klysh. Duke u marrë si klysh, këta arinj nuk formojnë ato instiktet natyrore që normalisht do t'i formonin duke parë nënën. Marrin të vegjël fare, ëh, sapo lindur. Po të vegjël se s'mund t'i kapësh dot kur rriten se ariu po u rrit, nuk e kap dot. Kuptohet. Dhe këta nuk formojnë ato instiktet natyrore dhe lëshimi i këtyre arinjve prapë në pyll është i pamundur. Pra këto ne nuk mund t'i kapim tani pasi janë rritur në kafazë dhe t'i lëshojmë në pyll. Ata kanë humbur çdo lloj sensi, instikti natyror dhe nuk mund t'i përshtaten kushteve të pyllit, të natyrës. Pasi nuk i kanë mësuar ato, janë rritur në kafazë, janë mësuar që çdo gjë ta marrin nga njerëzit, ushqimin ta kërkojnë te njerëzit dhe nuk din ta gjejnë vetë nëse lëshojnë në natyrë. Ne folëm pak më parë për bizneset. Unë sigurisht njeriu ka një lloj kurioziteti, por ndoshta nga që këtu mungon kopshti zoologjik me ato përmasat që duhet të ketë, mbase të krijohet, nuk e di se çfarë tërheqje mund të ketë nëse do mjosh të vërtet një restorant apo një biznes i tillë për shkuar dhe për të parë ariun, do të tërhiqte ushqimi apo le të them mënyra e shërbimit diçka e veçantë. Nuk e di se çfarë mendësie dhe kulturë është kjo, por dua ta lënë, nuk dua ta komentoj më gjatë sepse
janë njerëz të tjerë të cilët e vlerësojnë dhe besoj se edhe ky dokumentar i cili do të shfaqet edhe në ekranin e televizionit shqiptar do të ngacmojë sadopak dhe do të ndërgjegjësojë ata njerëz që le të themi keq trajtojnë këto kafshë. Kujtim, ky moratorium, për sa i përket një dy vjeçari ku do të ndalohet rreptësisht gjuetia e çdo lloj specieje. Sa vjen në ndim ariu dhe të gjitha specieve të tjera të cilat janë zhdukur apo janë drejt zhdukjes? Një çështje gjithashtu e debatuar, megjithatë. Jo, unë shpresoj të mos jetë një show, absolutisht nuk do donim që të ishte një show, do donim që të ishte pikërisht ja i skafeve të dikurshëm. Si moratorium i skafeve. Shpresojmë që do të jetë ashtu, që do të respektohet. Absolutisht që i vjen në ndim të gjitha specieve të egra, duke përfshirë dhe ariun, pa bërë dallim ndaj specieve. Kam përshtypjen që nuk ka asnjë lloj dallimi në këtë. Nuk ka dallim midis si të gjitarëve, por ashtu dhe shpendëve. Pra është ndaluar për të dy kategoritë, si për gjitarët edhe për shpendët. Dhe do t'i vi goxha ndim për t'i dhe një farë frymëmarrje e rigjenerimit të llojeve të kafshëve të egra. Pra është një formë paqje me natyrën për dy vite. Ai sa natyra tri më këmbët. Po ndërkohë mendoni që është mjaftueshëm ky dy vjeçar, është i mjaftueshëm ky dy vjeçar Aleksandër? Më shumë do ishte më mirë, kuptohet, por është një fillim, është një hap i mirë. Është edhe për të përmendur sepse ne faktikisht dalim shpesh në terren duke kryer këtë monitorim në faunës dhe është për të thënë 2-3 fjalë të mira për këtë monitorim, pasi ne kemi ndier një efekt që tani. Domethënë kur dilnim vite më përpara në terren gjithmonë do të dëgjoje një krism edhe në sezonin kur gjuetia është prektësisht ndaluar, ndërkohë që këto muajt e parë që kur është vendosur moratoriumi, nga çfarë kemi parë ne në terren, nuk ka patur. Nuk kemi dëgjuar të shtënarmësh, kemi dëgjuar raste që na kanë thënë banorët e zonave të ndryshme, por ne personalisht nuk kemi parë dhe nuk kemi dëgjuar raste. Pa kishim edhe kryetarin e shoqatës gjyetarëve zotin Perri, po jo. Ne kemi patur edhe në emisione të tjera, në programe të tjera në televizion shqiptar dhe të paktën ai thotë që gjyetarët profesionistë apo të licencuar kanë një kujdes të jashtëzakonshëm kur gjuajnë sepse ato e njohin mirë specien që duhet gjuajnë. Kohën, periudhën, vendin, se ku duhet gjuajë. Shpresoj që të jetë kështu të paktën në vitet në vazhdim ku të lejohet të gjuajë. Por, domthonë moratoriumi ka dy anë. Një anë është që natyra të rigjenerohet, por ana tjetër është që dhe organizmat e funksionimit mes gjuetarëve, marrëdhëniet gjuetarë, shtet të rregullohen, pra të rregullohen kalendarët, pra kjo është edhe një farë forme për të riorganizuar vetë njerëzit për të respektuar më shumë natyrën. Pra është me dy anë të medaljes. Mirë, ne folëm për Ariun, po nuk e di nëse keni projekte tjera më vonë për të ja sjell publikut dhe të gjithë shqiptarëve, të gjithë shoqërisë shqiptare për më mirë, se të gjithë jemi ne kemi gjithse kush ka atë pozicionin e tij. Ne kemi disa projekte që fokusohen në lloje të ndryshme të faunës, por edhe më gjerë në habitate natyrore. Një nga projektet më të rëndësishme dhe më afatgjata që kemi është projekti për ruajtjen e rrëqebullit të Ballkanit. Rrëqebulli është një lloj felidi, nuk e di nëse keni dëgjuar, që rritet në Shqipëri, në Maqedoni, pra në këtë rajon të Ballkanit është shumë i rrallë, shumë i rrezikuar. Mendohet që jetojnë rreth 40 deri në 50 individ në gjithë Ballkanin. Pra është tejet i rrezikuar. Është programi për ruajtjen e tij, i cili ka që në vitin 2006 që tashmë po implementohet në Shqipëri dhe kemi arritur disa suksese të njëpasnjëshme. Suksesi më i madh është që vërtetuam që jeton akoma rrëqebulli i Ballkanit në Shqipëri me anë të këtyre kryesisht. Jo, absolutisht nuk është i rrezikshëm për njeriu. Nuk ka asnjë rast në historinë, jo vetëm në Shqipëri, por në Evropë, në Amerikë me gjerë ku një rrëqebull të ketë sulmuar një njerëz. Ne kemi fotografuar në zonën e Shqipërisë Veriore, në rajonin Pukmirdit, gjithashtu dhe në Shqipërinë lindore në kufi me Maqedoninë, në rajonin e Librazhdit. Pra këto dy rajone janë rajonet e përhapjes së rrëqebullit në Shqipëri. Mirë, duket që ekspedita tuaja do vazhdojnë, un kam përshtypjen që kur t'ju shikoj ariu ndonjë arit, do t'ju përqafoj, nuk do t'ju sulmoj, kurse si, se thërë këto janë miqtë e mi më të mirë, të mitë dhe të familjes dhe të gjithë species time, kështu që unë ju përgëzoj për këtë iniciativë dhe
E vërtet që flenë në dimër, apo vazhdoj me prallat? Flegjat në dimër, flegjat në dimër dhe zgjohet, pastaj në pranver, tani i kemi të zgjuar. Jo, jo, kemi të zgjuar, tashi sa po zgjuar, është pak i uritur, sepse ka tretur ato rezervat që ka pas. Me kafe nuk i kam mirë punët, me siguri kafe nuk pi. Pësoj që kafe në ka qef, do shta mund taftojmë të jo vetëm kafe. Mira, ishte i ftuar në fakt, ishte personazh, dhe besoj që do tjetë personazh edhe në transmitimin e këti dokumentari.